Ndonë se u shpresua se investimi madhor për sistemimin dhe asfaltimin e rrugës së fshatit Bicaj në komunën e Rapes. Ishte një investim që do ju shërbente gjatë banorve që panë për të parën herë asfaltin në fshatin e tyre. Vetëm 8 muaj pas përfundimit të këtij investimi, duket se rezulton e kundërta. Rëshqitjet nga skrapatat ngjitur me trasen e rrugës, si dhe gërryrjet poshtë trases si pasojë mungesës së mureve mbajtëse, po dëmtojnë çdo ditë rrugën. Banorët të cilët nuk kursyen as oborret e tyre, tokat bujësore dhe dru frutorët për ndërtimin e kësaj rrugë, tashmë ankohen se investimi për rezulton i kotë për shkak të dëmtimeve pa mbushur ende një vit. A bat tonë kërë investim në fshatin Bicë për këtë rrugë, por investimet e në pazilësi edhe puna të shkudam. Pa kanale, pa poseta, pa më mojtë se gërëjan. Ska në kërku as dëmë shpërblim të oks, as kumlove të as kurisan pos, vetëm me ban muret. Por e janë lënë bol për këtë rrugë, rruga nuk ashtë e bame. Muret janë lënë për gjës e ma poshtë në gjës. As kanë ban mure majtë se poshtë rrugës, as kanë ban kanalet me kalu ujtë, kanë shku të futu pa kalëshokot 200 sha mes të mbinave të. Edhe nasinat njësin kur i gajnë për këtë punë si a ba. Në time të rrugës, dhe ditë janë do ushem. Edhe prurjet që po bin nga në naturale, edhe të binat nuk janë vënë regull, edhe muret janë me cilësi dëpt, rruga rapartat që ku ashtë rrëm asfalt, edhe ashtë shumë ma mje që ku mos me konë as asfalt, visë ashtë bo segmenti me kalu thjesht në kam. Segmenti rrugor ura e Bicaj ve Bicaj, është segmenti tret rural që asfaltohet në rrethin e Pukës, por ndryshe nga segmentet rrugore të Dardhës dhe Qerretit, kjo rrug ka filluar shkatrimin, pa përfunduar ende mirë.